Veprimet për balë sulmeve terroriste, luftimet trup më trup, si dhe përballimi situatave emergjente në rast të zjarri në Banesa, ishin ushtrimet kryesore që demonstroi efektivi i batalionit të këmbësorisë Vaudes në ditën e hapur. Të ftuar ishin nxënësit e shkollave të mesme, ata të cilët bëhen pjesëtar të forcave tona të armatosura, ndaj dhe u përshëndetën nga komanda repartit. Ishte kënaqësi shumë e madhe që nxënësit e shkollave të mesme janë të pranishëm dhe do të mësojnë sado pak nga aktiviteti i forcave të armatosura. Ne theksojmë që reparti jonë është një nga repartet kryesore të forcës armatosur, që krye detyra qofshin këto në emergjenca civile në dy prefekturat Shkodër dhe Lezhë, po kështu ne kemi krye dhe një sër operacionesh mbrojtjes paqes jashtë shteti, mund të përmenim 10 për i këtyre, në nivel toge dhe në nivel kompanie, dhe po kështu do jemi të angazhuar edhe në të ardhmen për të dhënë kontributin tonë dhe për të kryer detyrat tona në përputhje me misionin e ngarkuar. Pasi theksoi punën që ka bërë dhe bën efektiv këtë reparti në përballimin e situatave emergjente për prefekturat Shkodër dhe Lezhë, zëvendës ministri i mbrojtjes Petro Koçi kujtoi prestigjin e rritje të forcave të ushtrisë shqiptare në NATO. Ne nuk jemi në aleancë për numër, ne jemi me një kontribut dinjitos. Jemi ndofta vendi i dytë në NATO për kontributet tona në raport me numrin e ushtarakëve që ka forca jonë e armatosur. Ne jemi në Afganistan, jemi në detin e Gjë me forcën detare, jemi në Letoni, ku dhe, si që dini, besoj të gjithë, pësuam edhe dy humbje të rënda me dy efektiv që humbën jetën gjatë një procesi stërvitor, jemi në Kosovë, po jemi edhe në misione tjera që nuk janë të NATO-s, por janë të Bashkimit Evropian apo të Kombeve të Bashkuara, siç është ai i Bosnjë-Hercegovinës, por edhe në Mali apo dhe në Sudanin Jugor, ku kemi dy vajza ushtarake që kontribuojnë me dinjitet, që do të thotë harta e kontributit të Shqipërisë për paqen dhe stabilitetin në botë është shumë e larmishme. Pjesë aktiviteteve të kësaj dite ishte edhe njohja me kriteret për të bërë pjesëtar i forcave të armatosura, ku ka filluar aplikimi dhe mbrënda qershorit. Ky repart pret edhe 30 ushtarë të rinj profesionistë.